Delfi tues atje Velaj. Goditje, gol i shkëlqyer 1-0. Ajo shënoi golin e parë në këtë nivel të botëror. Fal Fortuna Velaj, kombëtarja shqiptare e femrave, mori edhe 3 pikët e parë në grup, pasi mundi Greqia 1-0 në derbin Ballkanas në Durrës. Vajza 23 vjeçare nga Glogjani i Pejës është tashmë ylli kryesor i skuadrës Altin Rakës. Unë jam shumë e kënaqur se kem fitu e kem marrë 3 pikë, për se tash nuk jem fund grupit e jam shumë e gëzuar se e mujtëm edhe Greqinë. Norvegjia është tepër e fortë për ne, Holanda gjithashtu, por Fortuna shpreson që të lihen prapa disa skuadra. Mund mendoj se Portugalinë e Belgjikën muj me fituat me ta, pet me Greqinë, nashta venin e 4. Më parë, kombëtarja e vajzave kaloi turin eliminator, duke mundur Letoninë e Luksemburgun, falë edhe 2 golave të Velajt. Por e kaluara nuk ka qenë kaq e shkëlqyer. Në 1998, mes tmerrave të luftës, familja e Fortunës u largua nga Kosova. Kur nis lufta, familja jon kem shku si refugjat në Amerikë, u konë shumë kesh lufta në Kosovë. Shqyrë se prindë të mi kanë bo planin me dalë si të nisit lufta, mës më nejtë aty, se u konë shumë katastrofë. Senet humanitore janë konë shumë të shia me sërbët aty. Në Amerika e nisi futbolin, që e kishte luajtur dhe si fëmi në fshatin e saj, Glogjan, po pas erdhe një ftesë për kombëtaren. Jam konë të luajt në Angli, jam konë aty në shkollë, një trener o konë shqiptarët, jam në kapat Albert, ai i shok me Altin, unë ka kallëzu për Shqiprin, ka thonë se janë të nisë kombëtare femra, a ki shef, unë e thash po, pse jo. Fortuna nuk do të largohet nga kombëtarja, edhe nëse Kosova krijon ekipin e vet. Ja, vetëm për Shqiprin, se kam shef, është mirë me luj për Kosovën, po tash unë jam personi se kur luj për një kip, du me përfëndu, adin e këtu i kam vestu krej kitë kohë tash me kombëtarën Shqipërisë, e kam shef minimu sa shumë Shqiprin e futbolë i femra këtu. Karriera nisi në Amerikë, vazhdoi në Islandë, Kanada e tani në Finland me ekipin PK35, ku luan në Champions League, por ajo synon më lartë. Kam pas sukses të mirë me ekipin të në Finland, kem fitu kupën e Finlands, edhe tash momentalisht kam do oferta nga Norvegjia dhe Gjermania, mendoj se me lujt një ligë ma të fort e mu konë lujtore ma mirë sa më shumë një mu kumëtarës. Në Shqipëri ka ardhur pak, por diçka më shumë se sa ka shkuar në Kosovë, vetë se ka nisur të dashurohet me truallin e kësaj pjese të kombit. Jemi kanë në Përgadec, kem luajtur në Korçë, në Shkodër dhe në Durrës, edhe tash në Tiranë. Edhe unë ka pëlqyer shumë Shqipëria, kultura është shumë e mirë edhe u kanë shumë mirë. Me futbolin do të bëj një rrugë të gjatë, por e mendon edhe se ç'do të bëj më pas. Mu vetëm shumë pëlqen sporti, po kam shef edhe politika, mas futbolit kam shef mu bo avokate, kam shumë dëshira. Do shta mund bësh edhe politikane? Nashta, këshirë. Fortuna pëlqen bicikletën, tenisin e basketbolin, veç se edhe lezibin e ullëtimit. Futboli i vajzave është me fatë që e ka, 23 vjeçarin me një emër plot kuptim, si thuaj se të gjitha emrat e shqiptarëve të Kosovës, veç se nësa jo do të kishe lindur djallë, babai me hill do të kishte quajtur me emrin Acar.